Lindi dielli, erdhë mëngjesi, zgjohen bashk qelet e Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Teuta, për të gjithë qytetarët brenda dhe jashtë komunës tonë dhe për të gjithë ata që jetojnë edhe përtej Atlantikut, pra gjithmonë përbashkëtetarët tanë, ju urojmë gëzuar Kurban Bajrami. Jemi në drekën familjare tek Median Shaptafa, Mirdita, gëzuar Kurban Bajramin, me zonjën gëzuar Kurban Bajramin, edhe me Kerimin e vogël, mbreti i shtëpisë. Mirë se keni ardhë, mirë se ka prozoti, i gëzuar dhe për shumët gëzime. Si shduket, djali i shpis, mbreti i shpis, donë të babi vetë. Dhe me djenë? Ati si duket ka një herën, për arsye se unë matje për jam jashtë shpis edhe kur vi, gjithmonë e koha atë reagimin, edhe ka një herë nana po gjelose, i duket, mas më dënë matje për përsi, për gjithësi, këtë dhurat e zotit e kam fitu një shok mirë. Një shok mirë, da? Sa kalon ko me Kerimin? Gjdo ko që e kam të lirë, kalon me Kerimin. E kalon me Kerimin, da? Masrumë. Ju jeni bërë prindër para një vit e gjysë, da? Marshalla. Me emër të zotit pritni edhe fëmijën e dytë ose antarën e dytë familjes, da? Në thënë familja po shtohet. Në ratë të parë zonjë, unë një uroj një shtazani të mbarë, edhe ti t'ja kalonë sa ma minërinë, dhe pasaj qatë falë zoti, vetëm shëndosht. Me djenë, kemi drejkën e Kurban Bajramit. Qa ndryshimi ka Bajramin bas Ramazanit me Kurban Bajramit? Apo është vazhdimësia e Bajramit? Muhammed Ali Selam thë se muslimani ka dy festa, festën e Fitr Bajramit dhe të Kurban Bajramit, se cilë për tyni ka specifikët e vetë mirë, po ka një gjeshmeri, sepse edhe të Fitr Bajrami, edhe të Kurban Bajrami, edhe i dimenzioni familjar edhe i social ishte vjen shprejhje. Të Fitr Bajrami e vjen përmes vitrëve, përmes pra një dhanje cila ka për qëllim nga një anë, thëtë Muhammed Ali Selam që të plëtsoj mëngësit të cilët njëri i ka gjatë Ramazanit, ndërsa nga anë atjetër të t'i gëzoj atët të cilët janë nevojtarë. Ndërsa në Kurban Bajram kjo është faktikisht ma theksume, sepse ishte obligumën se cilin njëri cili ka mundësi, ishte obligumën që të bajnë kurban dhe të ndajnë edhe për nevojtarë dhe këto nëse flasim për sasina e është ma madhe, por që gjithmonë aja shka ishte thelbi, ishte njëri u të kujdesit për familjën e vetë, për të afrëmit e vetë, për kujmëshit e vetë, sidomos në ditët e gëzimit apo në ditët e festave, të vizitoj ata, të shpërndajnë ushqim, të shpërndajnë gëzim hare, dhe gjitha këto, normalisht këto aspekte janë për me fysnikru njëri unë shpirtin e ti për me ngritët e. Kur jemi të kjo pjesa humane, por edhe të pjesa që mos tjenë vetëm këto muaj, ose mos tjenë vetëm këto ditë që njerëzit të hapin zemrën, të hapin mëndjen, në raport me dhënje, në raport me humanizmin, në raport me kujdesin dhe tjetërit, juve në përgjëmate gjithmonë deklaroni dhe mbani ato jepni mesajet të dëndryshme që kanë të bëjnë gjithmonë me pjesën e timës edhe humanizmet. Në përgjithësi, populli unë është bëmërës dhe kjo nuk është thjesht shprejhje mirësjellës, por me të vërtet populli unë është bëmërës sepse këta e ka të regu për mes shumë aktiviteteve të cilët i bëjnë shëqatët humanitarët e ndryshme dhe një për tyre shëqatët humanitarët të cilën e organizën Bërësi Islame dhe ajo është Bërësjeti, le themi antara po aktivisti të cilës jam edhe unë dhe normalisht që aktiviteti i shëqatës Bërësjeti konsisten në ndërmjetësimin faktikisht të mes të pasrëve dhe atyre nevojtarve
sepse janë zakonisht besimtarët tonë të cilët japin dhe bashkia islame përmes Beresjetit organizon ndarjen e këtyre ndihmave. Pra, shpesh herë kur shohim aktivitete ndryshme nëpër televizion apo në rrjetet sociale nga bashkia islame, faktikisht kjo tregon se janë vetë besimtarët ata të cilët ndajnë këtë ndihmë apo këtë ndihmë, ndërsa ne vetëm se jemi ndërmjetësues dhe realizojmë vullnetin e tyre që këtë ndihmë të vinë deri te ata të cilët janë nevojtarë. Ne do ta ndërpresim për pak intervistën tonë, sepse juve si shtëpi e madhe që jeni, mysafirët kanë filluar të vinë drekën e bajramit. Kështu që mund përshëndetim edhe pasaj të bashkojmë të rezës tonë. Patjetër. Shtëpia plot, si gjithmonë te Shaptafat ka qenë plot. Unë e mbaj mend si para 25 vjetëve, 28 vjetëve, sepse unë kam qenë dikur pjesë e familjes tuaj, vazhdoj të jem edhe me miqsinë tuaj, më jep një nostalgji shumë të madhe. Ndjehem shumë emocionuar, edhe për shikuesit e televizionit të Uta nuk do e bëj personale, por ajo që ekziston, edhe që nuk shlyen asnjëherë ndjenjat personale, familjare, por edhe sociale, mbeten këtu ku janë. Nuk kanë janë shmëri, por me këtë familje të madhe njihemi për 28 viteve. Dhe keni mbetur të njëjtë, të shtuar, të suksesshëm në çdo fushë dhe në çdo profesion. I kthehemi edhe një herë bisedës tonë në raport me Kurban Bajramin. Çdo tavolinë sot në shekullin 21 është plot. Zoti ka dhënë mundësi çdo individi, çdo familje të ketë mundësinë që të sigurojë në familjet e veta gjën më elementare. Në rast të parë familjen, pastaj ndërtimin e saj, por edhe vjushmërinë në raport, si me jetën sociale ashtu edhe profesionale. Ku jemi sot dhe si e shef ti personalisht këtë lloj zhvillimi? Normalisht është një pyetje shumë e pa definuar, por shumë e gjan. Zakonisht janë ata të cilët thonë që familja është në krizë dhe ka prej atyre të cilët e shohin se me të vërtet vlerë tradicionale apo familje si vlerë tradicionale mbet gjithmonë dhe ekziston përgjatë njerëzimit pa marrë parasysh se çfarë trendeve ndiqen. Ne normalisht se njeriu jeton një jetë personalizuar, më thanë Ashtë më shumë se kalen kohë, ashtë më shumë vjetre se njeri vetë një jetë personalizume, do më thanë një jetë cila i përshtatet nevojeve, qefeve dhe mundësive të tija. Dhe këtu ndoshtë në një aspekt mundet që pësën familja apo kolektiviteti mirë, po përsëri të pakten nëse jonë gjatë gjithë kohës, pakten bajrami apo festet e tila, janë ata të cilët e bashkojnë familjen e mbajnë të afër njëra tjetrës dhe normalisht edhe kjo është një prej mesazheve të kësaj feste të Kurban Bajramit. Unë do të pyes pak zonjën tënde, vjen nga shqiptarë e Tuzit. Si u pranove në këtë familje kaq të madhe? Po mirë, mirë. Edhe pse kom pasë në fillim pak vështirë se mua më jenë tu prej një venit tjetër në këtë vend, edhe po a njoftë kërkon për posë zëtnis, pak në fillim, pak dhe sa jo ambjetu pak shtim, por në përgjësi qysh atëherë që zotit të ashtë dy vjetë, mirë, mirë. Si e shikon vetën bas dy viteve bashketes me Medjene? Po, unë jam adaptu të ashtë këto. Ulqinin e kom pas të njoftë në krejtë se e kam edhe në ndaja jeme, gjyshe jeme, ka e tu këtu. Keni patur rasin dhe të punone? Po, por jo në drejtim që akon përfundu. Por, me gjitha të ju jeni grua, po. Jeni zonjë, jeni prind, po. Edhe keni punuar në institucion edukimi. Po. Si është kjoj raporti, do më thone, e bën do të ndarjen pun edhe familje? Apo është e njëjta gjë, ashtu si që vazhdon, do më thonë, jeta jote në rritjen dhe edukimin dhe mbajtjen e familjes tënde, ashtu ose ndoshta më shumë je fokusuar tek profesioni ose tek puna që ke bërë, paktën për atë periudhë të shkurtër të kohës.
Po mirë, unë kam punu në qerdhe me fmi, fmi të moshës 2 vjet, ashtu që me fmi gjithmonë është kënaqësi me punu. E tash, posaçërisht, kur jam bëa dhe vetë nën, e kam bëa se sa e madhe është detyra edhe sa obligim ka. Ajo detyra për me eduku edhe me mësu një fëmijë. Edhe përgjegjësi shumë e madhe. Shumë e madhe. Në bisedën para se, domethënë të fillonim të intervistë, ju më thatë që përveç punës tuaj si edukatore ose si kujdestare, keni patur rastin të punoni dhe me fëmijë me aftësi të kufizuar. Po pas. Për mua personalisht më kam të njohur si projekt sepse edhe vetë kam qenë vullnetare në këto institucione. Si e shikon punën në raport me këta fëmijë? Domethënë është një punë shumë humane, është një mision shumë i rëndësishëm, por ta bëjmë dallimin, domethënë me kushtet që kemi ne këtu, me metodat që kemi ne këtu, sa është bashkëpunimi mes prindërve që i kanë këta fëmijë me këta probleme me edukatorin ose me kujdestarin? Po, me që fëmija me aftësi të kufizume, duen për kushtim më të madh se fëmija që kanë shëndet plot, ashtu që nuk e di sa kanë bashkë kushte këtu me arrit krejt atë qëllimin me ata fëmijë, me punën me ata fëmijë. Unë nuk kam pas rast me kënë drejt për drejt edhe fëmija edhe prindri, bashkë me sa kam punu me ata fëmijë, ashtu që tash ne jena mundu gjithmonë me bo atë maksimumin, sepse ai fëmi donë kohë ma shumë, mu përkushtu tonë procesin e punës, me a kushtu vetëm ati fëmije. Ashtu që tash kam pas me kohë, me kalimin e kohës, ka pas edhe sukseset ata fëmi, se sigurisht kam punu edhe familja me ta, po së qërish nana, mas shumë ti, se ajo tonë kohën, kanë ardhë i kanë pru aty, i kanë marë, kanë bëa pytje që kanë pas po qartë, si kanë kalu krejt ditën aty me ne, edhe na ju kena spjegu se cilat, si shkon procesi i zhvillimit aty në fëmijëve, a shkon drejt përmirësimit apo jo, edhe ashtu që ka pas bajagi përmirësim të disa fëmijë që kanë pas aftësi të kufizume. Me djenë, jo pa qëllime bëra këtë pyetën, zonja, sepse ekziston një lloj paragjykimi që ndoshta dhe jam e gabuar, që bashkëshortet e njerëzve të cilët profesionin e kanë zgjedhur në aspektin teologjik janë më të mbyllura, nuk emancipohen. Këtë e bëra me qëllim. Sa e përkrah ti zonjën tënde, them, edhe në aspektin e punëve të shtëpisë, ndihmës, rritjes së fëmijës tuaj, po edhe në aspektin profesional. Por aq kohë sa ka patur mundësi të punoj, sepse kuptojmë që tash është duke rritur fëmijën e vet. Tek ja pjesa e dytë e pyetjes duket sikur më nxjerrtesh në pahë ndoshta veten dhe po ana shkaloi, por mundu më thanë si përderisa ishte aktivizëm aktive në çerdhe, e kemi ndarë bash gjithmonë këtë informacione se si kalojnë edhe me fëmijën përgjithësi, por edhe me fëmijët me aftësi të kufizueme dhe mendoj si me të vërtetë do një përkushtim sepse nganjëherë më thonte se ka disa prindër të cilët me vështirësi e pranojnë se fëmiu i tyre i ka ato e themi probleme apo ato aftësi të kufizueme dhe normalisht ndonjëherë dhe ai komunikacioni është i vështirë, por edhe vetë i gjithë ai procesi i edukimit, kështu si në këtë aspekt gjithmonë kemi ndarë këta informacionet dhe kemi vizitu bërë, kështu që edhe unë kam marrë pjesë në punën e saj, jo fizikisht, por pakten kështu psikologikisht apo me ndjenja kam marrë pjesë edhe unë, dhe mendoj se e kam përgjigjë edhe pjesën e dytë pyetjes se mundohem normalisht duke pasë parasysh se edhe vetë pejgamberi sa më thotë se më i miri për ju është ai i cili sillet më së miri me familjen e vet, dhe unë thëtë si dhe mas mirë me familjen time, kështë që më nëjse me këtë hadith pejgamberit a.s. mjafton që ti përgjigjem pyetjes tuaj. Unë s'do të asgjas më shumë se ju keni më safir këtu, për të ndo këdoj drejt në familjen tuaj, por dua një mesazh, ju vetëm sot, po sot edhe në qëtë mund. Mesazhë më i mirë ishtë që dhe tjetë pakten
bajrami apo festat tona të cilët na bashkojnë, na bëjnë afrojnë këtë jetën e shpejtë dhe dinamike e cila është para nesh dhe e cilën nga njëherë në mërë për para, le të shfrytëzojmë këta ditë që të rrim, që ndrojmë afër me familjen tonë dhe afër me njëri tjetërin, të hapim edhe dyrt shtëpive tona, zemrëve tona, të jemi këto ditë të gëzumë. Atëherë në emrin tim, në emrin e stafit të televizionit të UTA, në emrin e shikuesve të televizionit të UTA, juve, familjes tuaj, të gjithë shqiptarëve, kudo që janë, ju urojë gëzuar Kurban Bajramin, begati, shëndet në familje tuaj. Faleminderit, falësor. Dita jonë, plot me tashmi,